Kur vinte bacaje që heki mollin e rinisë si në vitet 90-ta, ky s'ka investu asgjë, njëjtë ka met se djemt i ka tash jashtë, veç për hobi e kanë, shtatori mu 70 vjet. Mashallah, mashallah. Si Rambo është, Aty në e është 70 vjetë, së më qu plaki. shka ka qenë e mirë atë bacajeq, kush ka ardhur tu, ky punoj ka ne, ka qenë zonë veti në req ka letët, doja mirshin besa. Ki punu vetë tu, e ki kry punën, a u ka qenë qështu? Qa kuna s'ja ki prish. Për që to Zoti ta ka dhënë shëndetin ala i fort. Si në rini të më do këtë, si më konë natë e dytën, a natë e tretën, a. Ku në vi këtu qmallëm. A cok, shka ki me punu sot? Po e në shka ke me punu? Shka s'ku me punu, se Shka s'ko me punu? A do me mjallë baston si vjetë, po? kismet po. E cok, jo zanatli i bastonit e qetë herët. Basta heq! Që të llom shtoja ti mla dhe ti gjuj. U kry jaron. Shka ki veç e i gjujmë. Ja, këtu që kanë ardhë dikush ka qenë zonë, ky ja ka ndru uljen vetë. Kujt s'ja ka prish. Ma heja e kom një shok në Klan Kosovë, një djalë të ri kushtrimin, ja ka pas bo një kronik, pasi ky e ka pas edhe klubin e karates, ka qenë aty edhe Andin Hoti, Bacauku, kushin Hoti e pas sjell edhe Andinin, po tani e pas mbyll shkijet jo, jo shtroni të rrit për luftë, jo ashtu e qashtu. Tash po lyp me rihap prop, kisha lut komunën mja mundësu, salla ka që aty në këta, në ti aktivizon. Bacajca do me hap klubin prapa? Sallën s'penalshme. Ja, lëshojnë sallën, hajtë, ja, se ajo është e mirë për fëmijë. jo. E lëshojnë e kryma dhe atë punë. Në tonë na vjen Andini, ja, në tonë na vjen Andini edhe ai ka nostalgji si fëmijë ku ka ushtru aty Kreshniki, nga me të lije që e kanë vrarë lut djali doktor Faradin Hotit e shumë tjerë, i kom edhe fotot. A këtë kategorit i ki marra? E prite jeton. Bravo kusha! Se në tonën pa ardhë Andin Hoti për përvjetor të Bekim Gashit nuk e lanë. Mja cek për qatë shpijën muze ku janë djeg gjatë e tra trupat krushës krematoriumi që ka mbet pa rregullu ende pasion për shtetin kërgjon për ato përveç duhet iniciativ, duhet angazhim edhe mja cek që to për të karates po ti mjafton fëmija për largohen pi telefonit 2-3 orë knaqen fëmija se teshat bardha veshën si ata veç karatista bohen damolera. Se në tonën pa ardhë Andin Hoti për përvjetor të Bekim Gashit nuk e lanë. Mja cek për qatë shpijën muze ku janë djeg gjatë e tra trupat krushës krematoriumi që ka mbet pa rregullu ende pasion për shtetin kërgjon për ato përveç duhet iniciativ, duhet angazhim edhe mja cek që to për të karates po ti mjafton fëmija për largohen pi telefonit 2-3 orë knaqen fëmija se teshat bardha veshën si ata veç karatista bohen damolera.